Do të shkojmë tani në një lidhje të drejtë për drejtë në Korçë, atje ku ndodhet gazetari ynë Mikel Qiriaj. Mirëmëngjes Mikel. Nisur nga ky mozaik, do të doja të flisnim sot për Selsën, për pasurinë e saj arkeologjike, por edhe për vizitorët që e zgjedhin në këtë periudhë vitit. Selsa e poshtme ndodhet në zonën e Mokrës, një zonë shumë e njohur në gjithë rajonin e Pogradecit, në qarkun e Korçës. Me reformën e qeverisjes vendore, në vitin 2015 ajo i bashkua bashkisë e Pogradecit, ndërkohë që në pram shatit, në bregun e lumit, në larsin në 1.020 metra, ndodhen 5 vare mbretërore ilire. Janë këto 5 vare që përbëjnë një zbulim shumë të rëndësishëm në vitet e 70, duke të reguar zhvillimin e dikurshëm të ilirisë. Në vitin 1996, Shqipëria përfshiu varet mbretërore të Selsës e poshtme në listën e propozimeve drejtuar trashëgimisë UNESCO-s, të trashëgimisë botërore drejtuar UNESCO-s. Në Selsën e poshtme u krijua një vend banim që në kohët e ershme, që në epokën e ershme të hekurit, ndërkohë që zhvillimi i saj më pas vazhdoi në shekullin e 4 para Krishtit, dhe kanë njohur tre faza zhvillimi. Faza e parë ka qenë ajo e shekullit 4 para Krishtit, më pas faza e dytë ka vijuar më njëherë pasaj dhe ka vijuar deri në shekullin e parë pas Krishtit, ndërkohë që faza e tretë ka qenë më pak e zhvilluar krahasuar me dy fazat e para. Megjithatë, vendbanimi vazhdoi të banojë gjatë periudhës së perandorisë romake në Anastasiusin e parë dhe Justinianin. Vendi i Selsës ishte në lartësi një qendër ekonomike shumë e zhvilluar, kjo duke marrë parasysh edhe pozicionin e saj, sepse zinte një pozicion mbizotrues brenda rajonit, duke qenë në qendër dhe duke patur një fush pamje vërtet shumë të gjerë. Interesi për të vizituar këto vare mbretërore ilire ka qenë vërtet i madh, që me zbulimin e tyre dhe është rritur vit pas viti. Dhe ata që paraqesin më tepër interes për të vizituar këto vare janë turistët e huaj, vlen ta theksojmë. Janë ata që paraqesin gjithmonë interes kur mbrin në zonën e Pogradecit dhe merë vëmendje gjithmonë në guidën e tyre dhe në kalendarin e tyre për të njohur me historinë dhe gjithçka që ofron Pogradeci dhe me këto vare ilire mbretërore të Selsës së poshtme. Në fakt, Pogradeci duket se është qyteti historisë i lashtësisë, i liçenit, i luleve, qyteti Lazgushit. A janë mjaftueshëm këto veçori për ta bërë Pogradecin pjesë të agjendës së turistëve? Të gjitha këto që u përmendën janë ato që vinë në mend për çdo vizitor, qoftë vendas, qoftë huaj, kur përmendet Pogradeci. Megjithatë, Pogradeci ka më shumë se kaq për të ofruar. Kjo duke marrë parasysh sidomos zhvillimin e turizmit vitet e fundit, duke marrë parasysh verën për mënyrën se si vjen Pogradeci për gjithë pushuesit që zgjedhin ta vizitojnë atë. Kemi bregun e liçenit që fillon me fshatin turistik të Linit dhe përfundon me fshatin turistik të Tushemishtit. Kemi parkun e Drilonit për të mos harruar më pas që në këtë vit të dytë ka filluar zbatimi i kalendarit të 100 ditëve. Bashkia e Pogradecit ka publikuar dhe ka filluar të zbatojë këtë kalendar që përfshin veprimtari kulturore, artistike dhe sportive. Pra vera vjen shumë e gjallë në qytetin e Pogradecit, duke ofruar për pushuesit një larmi veprimtarish, jo vetëm thjesht freskimin buzliqenit, plazhin, rërën, me gjithçka që është arritur të realizohet gjatë këtij viti, duke qenë se janë marrë masa për mbarvajtjen me korrektësi të sezonit turistik, që nga pastrimi i bregut të liçenit, që nga rojet breg liçenore që do të jenë të pranishëm, por edhe plazhet publike, shtuar dhe hapësira publike që do të jetë në dispozicion të gjithë pushuesve që kanë filluar ta zgjedhin Pogradecin, edhe pse jemi shpejt. Pogradeci do ta çelë sezonin veror në datën 15 qershor. Megjithatë, numri pushuesve është rritur në këtë fillim viti, ashtu si në gjithë qarkun e Korçës dhe në rang vendi, pra ndihet suksesi i zhvillimit të turizmit në këtë vit 2024, dhe ajo që pritet në këtë verë do të jetë numri që do të shtohet i turistëve dhe vizitorëve që do të zgjedhin Pogradecin në gjithçka që ai ofron. Dhe për më tepër, Mikel,
Pogradeci ofron edhe një ver të freskët, ndryshe nga pjesa tjetër e Shqipërisë, kam parasysht pak të mbregdetin. Një arsye tjetër për të shkuar në Pogradec është edhe pjesa e temperaturave, është më i freskët. Unë të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Korça, do të zhvendosemi në Shkodër.